Për disa njerëz, vendlindja mund të jetë një mallkim, një vend ku ata nuk do donin të lindin. Për disa të tjerë, mund të jetë një burim i mirë për të shfrytzuar edhe në rrethana të pafavorshme. Për Lala Meredith-Vulën, një jetë e ndarë midis dy nacionaliteteve, midis atdheut të tatit edhe midis atdheut të nënës, pra Shqipërisë edhe Britanisë, ka qenë një rast dhe vazhdon të mbetet një shembull se si mund të shfrytëzohen pozitivisht dhe maksimalisht të dyja vendlindjet, të dy atdhet. Lala, faleminderit që jeni sot këtu, mirë se erdhët. Faleminderit, thank you. Jeni e lirë të shpreheni në gjuhën e nënës suaj. Okay, that's good. Në anglisht, sepse do doja që të merrja maksimumin. Okay. Edhe pse shqipja juaj është me shumë shpirt, me shumë gjak. Pra, kur thash për shfrytëzimin në maksimum të këtyre dy atdheve, të vendit tatit dhe të vendit të nënës, kisha parasysh që ju e keni shfrytëzuar Britaninë e Madhe për formimin tuaj kulturor. Po. Ju vini nga një kolegj famaz, ku jeni formuar, kolegji i Goldsmithit, po, i cili në fund të viteve 80 arriti të nxjerrë një grup shumë premtues për artin kontemporan britanik. Pikërisht pra Young British Artist. Yes, YBAs, yeah. Po, prej ti kemi sot artist me famë botërore si Damien Hirst, Matthew Collishaw, Sarah Lucas, dhe Lala Meredith-Vula ka ardhur. Tani ka ardhur, now she's arrived. Dhe burimi tjetër pra që keni shfrytzuar është kthimi në mënyrë konstante në atdhe. Yes. Në Kosovë. Yes. Ju ekspozoni në Marub, në Muzeun e Fotografisë Marubi, pikërisht këtë pasuri. Janë dy cikle fotografish, kujtes gjaku, realizuar në lëvizjen për pajtimin e gjaqeve, që keni bërë në Kosovë, dhe seria tjetër janë mullarët. Yes. Fantastik. Si cikël. Crazy. Yes. Para së gjithash, si e ndjeni ju vete midis dy gjuhëve? With two languages, it's always a blessing to know another language, you know. So knowing English është gjithmonë mirë të dish një gjuhë tjetër. Anglishtja është kaq shumë e përhapur në përbot, por të dish shqip është një plus për ta kuptuar më thellë si kulturë. Do kisha dashur ta flisja pak më mirë shqipen. So it only enriches you knowing more languages, you know. I wish I could speak better Albanian. Siç e thash më përpara, shqipja juaj ka një energji e cila duket e kontrolluar kur flisni anglisht. Well, I'm an artist, so I don't deal with words very much. Unë nuk ja them shumë për fjalë. Kur erdha për të mësuar shqipen kisha një gramatik dhe nuk arrija ta kuptoja trajtin e shquar, trajtin e pashquar. I was never any good at languages because nuk kam qenë asnjëherë mirë me gjuhët. Erdha e vogël në Britani. Gjuha ime e parë deri atëherë ishte gjuha bosnjake që flisnin prindrit e mi. I mati ishte shqiptar, nëna angleze. My mother was English, and their language that they spoke in was Bosnian. Then, si ka mundsi janë takuar në Bosnjë një shqiptar dhe një angleze? Well, my mother was a linguist, and she'd already spoke French and Yugoslavian. Nëna ime ishte gjuhëtare, njihte frëngjishten dhe gjermanishten dhe donte të mësonte serbo-kroatishten. And my father, there wasn't a university in Pristina in the 60s. So he studied in Në vitet 60, ai ishte në Universitetin e Prishtinës. Më pas studioi në Beograd arkitekturë otomane, për të cilën profesorët më të mirë i gjeje në Sarajevo. In Sarajevo, my mum was studying Serbo-Croat and they met in the beach. U takuan në plazh siç ndodhte në vitet 60 dhe u martuan. Kosova në epokën e Jugosllavisë ishte një vend shumë i izoluar. Shqiptarët nuk kishin emër të mirë, thjesht nuk I njihnin. Isolated, and Albanians, they had such bad reputations, even, you know, in Yugoslavia as this, you know, they just didn't know Albanians. And Lala, ju keni një përgjigje për identitetin tuaj, domethënë çfarë ndjeni veten? Besoj janë pyetje që njeriu I bën gjatë gjithë jetës së vet. Yes. I mean, I don't know. I feel a mixture. Identiteti im është I përzier, edhe pse më pëlqen të mendoj se jam shqiptare. Gjithmonë bëj tifo për Shqipërinë. Mbështes Zvicrën në Kupën e Botës sepse luajnë shqiptar si Xhaka dhe Shaqiri. Nuk e di nëse kjo më bën më shumë shqiptare apo angleze. So
I support Albania, so does that make me more Albanian or English? I don't know. Si ka qenë fëmijëria juaj? Sort of isolated because I didn't meet my father or my Albanian family till I was 16. Pak e izoluar sepse deri në moshën 16 vjeçare nuk e kisha takuar baban dhe familjen e tij. U rrita në Angli në disa fshatra në Nottinghamshire. Kam qenë emocionale dhe energjike si natyrë dhe nuk përshtatesha me fëmijët anglez. Isha pak e pabindur dhe ndryshe prej tyre. And I was a little bit crazy and I felt different. But then when I went to Kosovo at 16, Kur shkova në Kosovë, pash që kishte shumë fëmijë si puna ime. Ajo kohë ishte për mua si një zbulesë. Takova familjen, hallat, xhaxhallaret. Suddenly meeting all my family, all my aunts, my uncles, and also familjet angleze zakonisht kanë nga 1 ose 2 fëmijë, kurse në Kosovë familjet ishin të mëdha dhe mua më pëlqente kjo gjë. Qysh ditën kur më rrita kisha dëshirë të flisja shqip. Immediately from that day wanted to speak Albanian. My father, I'd forgotten Bosnian and my father didn't speak English. Gjuhën bosnjake e kisha harruar. I mat nuk fliste anglisht, kështu që kishim arsye të grindeshim. Ai e pëlqente atë kohë kur unë nuk dija të flisja shqip. Bobby, nuk bon çështo, and we'd argue and he used to say I loved the time when you couldn't speak Albanian. That was great because then we didn't argue. Nuk e di çfarë mund të përjetojë një vajzë kur takon pas shumë vitesh babain e saj. So I just thought I didn't really think. Only now, actually, when I've had a baby Në atë kohë nuk e kam vrarë shumë mendjen. Vetëm pasi u bëra me fëmijë ndjeva sa delikat është një raport i tillë. Pash se sa informacion përthith foshnja. A little newborn baby is absorbing information and E njëjta gjë mund të ketë ndodhur me mua. Në vitet e para kam pasur një dado malazeze. Nëna shkonte në punë në Sarajevo dhe më linte me të. Quhej Hanifa. Ishte një zonjë vërtet fshati, lajkatare që shkonte deri në ekstrem. She was a real village toughie lady and she looked after me the first 3 years of my life. Është kujdesur 3 vjet për mua. Kohë kur duhet të kem thithur diçka nga karakteri ballkanik. Dhe kur erdha në Britani, fëmijët ishin të gjithë të vetëpërmbajtur, të qetë, hynin në klasë një nga një, ndërsa unë pak çapkëne. Ju jeni kaq e pranishme me krimtarinë tuaj në Kosovë dhe në Shqipëri qysh prej vitit 1988. Yeah. Në Shqipëri, veçanërisht keni ekspozuar vazhdimisht në Onufri. Yes, Onufri. Në konkurset Marubi, mos gaboj, të fotografisë. Yes, I've been in Marubi. Gjithashtu në Bienalen e Venecias, Bienalen e vitit 1999. Yep. Albania Today, that was the name of Shqipëria sot. Yeah. Exact. Anri Sala, all Edi Hila, Edi Rama. Sizli Gjava. Yeah. Po përse tani tek Marubi duhet të ekspozonit kujtes gjaku dhe serin e mullarëve? Pra, si që na vjen nga dokumenta e 14, një ekspozit mjaft e rëndësishme artit bashkohor, kuruar seksioni juaj nga Monika Shizik, të na vi kështu në Shkodër. Well, first of all, the story starts that Erzen Shkololi asked me. E gjitha kjo fillon ditën kur Erzen Shkololi më kërkoi të realizoja kujtesë gjaku, sepse ai dinte që kisha një arkiv shumë të pasur që e kisha lënë pas dore, siç janë fotografët. Siç ka ndodhur në fakt me Marubët. Fotografon, madje as filmat nuk i lanë, po i lëmë një anë sepse të tjera gjëra të presin. Because we move on to other stuff and we leave archives behind us. So I hadn't really looked at this huge, it's about 2000. Kjo pjesë e arkivës është vërtet e pasur me rreth 2000 foto për pajtimin e gjaqeve. Erzeni më propozoi të ekspozonim në Galerinë Kombëtare të Kosovës në vitin 2015. Of Kosovo, the National Gallery of Kosovo, and I did Blood Memory in 2015. And the artistic director. Drejtori artistik I dokumentës, Adam Shemshik, që është vazhdimisht në kërkim të artistëve, erdhi në Prishtinë, I pëlqeu punët dhe vendosi t'i prezantojë në dokumenta. I had my exhibition there, so they, on the invite of Erzen, they liked the work and decided to put it into documenta. Më pas, Monika më bëri një vizitë në studio ku pa fotot e mullarëve. Në të vërtetë unë I kam fotografuar mullaret kur situata në Kosovë po shturej. Gjërat ndodhnin papritur, si greva e minatorëve të Trepçës. The situation in Kosovo unraveled and suddenly things were happening, like the miners' strike of Trepçi. Është nga ato momentet fatlume me fat për një artist që të ndodhet në vendin e dur, në kohën e dur. I came to Kosovo on one of the days that Erdha në Kosovë në një nga ato ditë kur Slobodan Miloševići sapo kishte ardhur në pushtet dhe filloi të ndryshojë kushtetutën jugoslave në vitin 1988.
Ky ishte fillimi i shpërbërjes së Jugosllavisë. Minatorët e Trepçës hynë në grevë si reagim i akteve të Miloševićit. Pas kësaj nisën demonstratat e 1989-s dhe njerëzit po burgoseshin. Përjetimi i parë që keni pasur kur mbërritet në vend, në një tubim për pajtimin e gjashtë. Yes. I was doing haystacks and I had a Siç e thash, në ato kohë fotografoja mullarët dhe kisha një mikesh, Violeta Bardha, babait i cilës ishte një nga organizatorët kryesor për pajtimin e gjaqeve në prekaz të Drenicës. Ajo më ftoi të shkonim të shihnim. Në një nga këto takime ishte Adem Jashari, kam foto prej tij. Jashari. Adem Jashari. He was there. I've got photographs of him. His father was there. In the front row. So I arrived. Jati i tij ishte në radhën e parë të burrave. Kështu mbërrita në një fushë në Drenicë dhe menjëherë ndjeva. E kuptova se ajo që po ndodhte ishte diçka biblike, shumë e rëndësishme. Tani që e kujtoj më rrënqethet mishi. Isha pa fjalë. Aty kishte fotograf të agjencive të huaja, por unë fillova të fotografoj për qejfin tim. Ky ishte dallimi. Fotot e mia ishin thjesht foto. Because there were journalists there and they were, maybe taking a picture that was for a news broadcast, but mine was just pictures. Po. And that's the... Kur I shikojmë tani në distancën e viteve, Lala, ne shikojmë vëmendjen tuaj ndaj vendit, ndaj shtëpive, ndaj mënyrës se si vendosen palët që janë duke u pajtuar, vrasësi dhe familja e viktimës, se si renditen burrat, ndonjë grua midis tyre. Yes. Pra, më tregoni pak për këtë. Well, they would all gather in a field, but before this, të gjithë ishin të mbledhur në fushë. Por përpara kësaj, aksioni për pajtimin e gjaqeve ndodhte në shtëpitë e çdo viktime dhe vrasësi, duke u përpjekur t'i pajtojnë. Me të rënë dakord, ata dilnin për ta dënuar hasmërinë publikisht. Feud, and the moments I caught was the public gathering. Un kam kapur këto momente në publik ku familja e vrasësit është në radhën e parë dhe pranë tyre familja e viktimës, duke mos dashur të dalin menjëherë. And going on the stage, and then Anton Cheta and all the professors and very Atyre u duheshin orë të vinin dhe të shfaqeshin në ball aty ku ishin ulur Anton Cheta, profesor të tjerë, njerëz shumë të respektuar, hoxhallar, priftërin katolik, vendalinj. Mund të ketë pasur 5 apo 6 pajtima atë ditë. Si e kujtoni Anton Chetën? He was fantastic European character speaking. Si një personazh fantastik europian që fliste frëngjisht, me shumë kulturë. Por ai dinte si të fliste me fshatarët, dinte të fliste me gjuhën e çdo fshati. Villages, and he knew from which village he used to speak. He did folklorion, volume 1. Ju e dini, ai ka botuar folklorion, vëllime të tëra për folklorin që ka mbledhur në viset shqiptare. Isha me të një herë për një pajtim gjaku. But he could also say I went with him when he was trying to reconcile. Në cilat vende? We went round the villages of Ferizaj. Rreth fshatrave të Ferizajt, ishte një rast I vështirë ku palët nuk donin të pajtoheshin. Familja e viktimës nuk donte të falte. Because he would be tired, there was thousands. But when there was a really difficult one, they would call him like the final. Njerëzit nuk donin të afërisnin Anton Chetën se mund të ishte I lodhur. Kishte ndjekur shumë raste. Por duke qenë vërtet një situatë e vështirë, u detyruan ta kërkojnë. George Fishta or Ismail Qemali. Dhe të vinte ai ishte një lloj si të hynte në shtëpi George Fishta ose Ismail Qemali, pra një legjendë gjallë. E po të vinte një nga këta burra në shtëpi, patjetër do t'i thoshe e fal gjakun. Antoni ishte spontan. Ja, u thoshte atyre shije këtë vajzë, Lalën, ka ardhur nga ana e anës, nga Anglia që të kërkoj ta falësh gjakun. Pra çdo njeri aty në dhomë që vinte me të, ai e përdorte. Dhe për fotografi një moment I tillë, fotografi nuk ka idenë që po fotografon historinë. Çfarë ka ndodhur me ju në një situatë të tillë? I was just recording it basically, so it wasn't I didn't think it was history. Thjesht fotografoja. Nuk e dija se kisha të bëja me një moment historik. Nuk e dija as atëherë që Damien Hirst do të hynte në histori dhe ika. Në ato momente nuk e dinim nëse familje do të arrinin faljen. Familjarët u larguan nga dhoma ku mbetëm unë dhe Antoni, dhe kur u rikthyen, më e moshuar e shtëpisë shpalli. Ne kemi vendosur ta falim gjakun. Të gjithë filluan të qanin e të përqafoheshin aty në odën e burrave. Më pas do të ndodhte pajtimi I madh. And then that particular blood feud would be called to a big.
Dhe ndërkohë, Lala që fotografonit ngjarjen, fotografonit dhe interierët, fotografonit mullarët, fotografonit dasmat, martesat, everything. Pra gjithçka që ndodhte në jetën e këtyre njerëzve? Yes, I just when you're young, I was 22, 23. Unë isha e re, 22, 23 vjeç, por më pëlqente ajo mënyrë jetese. Kishte gjëra vërtet të çmuara, traditat, respekti që njerëzit tregonin për njëri tjetrin, mënyra se si e shihnin tjetrin drejtë në sy. The way they looked each other in the eye, you'd get English people that wouldn't even shake your hand. I mean, I don't want to generalize. Mendoje, anglezët me zor t'japin dorën, por nuk doja të përgjithësoja. Kishte diçka vërtet toksore, të sinqertë që më pëlqente kaq shumë. Më pëlqenin edhe kafshët, kuajt, jam kalorë se shkëlqyer. Më jepni një kal pa frerë, pa shal dhe të shihni si kaloroj. E dashuroj natyrën, pikturën dhe artin. Nature. And I love painting and art, so the haystacks were Prandaj mullarët për mua ishin një lloj vendi ku takoheshin të gjitha këto pasione. Duke qenë kaq e re, e sapo shkëputur nga studimet, do të ishit në terren, në praktik. Midis teorisë edhe praktikës ekziston artisti, mënyra e tij të parit të gjërave. Yes. Përse Lala e shikon serinë e mullarëve në këtë mënyrë, si skulptur, si marrëdhënie njerëzore. I do see that. Këto krijesa të duarve të njerëzve, zahiret e dimrit. Yes. Well, I mean, I've just find them such beautiful. Më dukeshin thjesht format mrekullueshme. Edhe sot në mëngjes kur vija nga Shkodra, shija mullarë që fshatarët vazhdojnë t'i bëjnë. Për mua mbeten forma shumë simbolike. So they're still being made and they're still, to me, very symbolic, getting the hay ready to feed the animals and Përgatitja e sanës për të ushqyer kafshët, I bëjnë me dorë dhe me lëndën rreth rrotull fermës. Gjithnjë kam dashur t'i fotografoj dhe të tregoj atë lloj personaliteti që ka secili, sikur të ishin portrete. Each one has a kind of personality and I've wanted to photograph them almost like portraits. Në qoftë se seria e mullarëve na afron forma skulpturore, seria e punëve që fotografon kap njerëzit në fush, pra këto momentet që tham midis pajtimit të gjasheve, vjen shumë afër me pikturën. Yes. Well, I love landscape painting of the 18th century. Po, mua më pëlqen piktura e peizazhit e shekullit të 18 dhe 19 si ajo që bën Constable për shembull. Nëse Constable do të pikturonte një qerre të vogël sane, unë përpiqem të kap atë formë të ndërmjetme transporti, kal dhe makinë. I've often tried to find that, a horse and cart, and then, try and set that and say, this isn't a painting, this is really... Kjo për shembull është pikturë. Kjo është vërtet Kosova ose Shqipëria. Pra gjithnjë kam dashur dhe kam menduar ta ndërtoj fotografinë si pikturë, të gjej peizazhin dhe të pres çastin e duhur. That particular photograph, they're just walking, and it's in Rugova. Kjo fotografi e shpreh në mënyrë të veçantë. Ata thjesht po ecin, po shkojnë në Rugov. Një çast kur figurat janë në rresht me malet pas. Atëherë shkrepa, një shkrepje e vetme, jo më shumë. Ndërsa sot me teknikën digjitale mund të bësh sa të duash. Puna me aparat filmik të detyronte të ishte e kujdesshme. Kështu e kam kapur këtë imazh ndër shumë të tjerë kur fotografoja mullarët. Është e mrekullueshme. E di, është dhe punë fati. Për serinë e mullarëve ju keni folur për një farë influencë, ndikimi nga Claude Monet. Nga ky impresionist që ka realizuar gjithashtu një seri të tillë. Well, originally when I saw the haystacks, I just thought, oh my God, there's a Claude Monet. Fillimisht kur pash mullarët thash me vete, o Zot, ky është Claude Monet-ja, sepse e njihja ciklin e tij të mullarëve përpara se të shihja ata të Kosovës. Në fillim mendova çfarë do të bënte Monet-ja në vendin tim. Kështu që I fotografova në borë, herët në mëngjes me diellin e mëngjesit, në dritën e hënës, pra në momente të ndryshme. Sepse Monet në fakt nuk I interesonin mullarët, ai dëshironte ngjyrën. He actually didn't care for haystacks, actually. He just loved colour. And a haystack was just it was just a kind of facade. It was an object that he could Mullarët ishin një objekt ku luhej me ngjyrën. Vendin e tyre mund ta zinin zambakët, bari. Mullarët e tij ruajnë të njëjtën formë sepse nuk janë ata objekti I interesit. So he'd do them with snow early in the morning and it would be a series, but he wasn't interested in the haystacks. Ndërsa mua më interesonte pikërisht forma e tyre që ndryshonte ngadalë, kur fshatari merrte sanën derisa I hollonte dhe ata bëheshin mullar me tipare, me kokë. As the farmer takes the hay, they leave these
thinner haystacks. Gjëra që nuk i interesonin Mones. Ai ishte i dhënë pas asaj formës së tyre universale. He just wanted this universal boom haystack shape. Ne do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, Lala, Okay. për të rikthyer sërish. Seria e parë që kam parë për jush ka qenë pikërisht seria e mullarëve. Yes. Pastaj ajo e hamameve. Yes, that's right, yep. Dhe sigurisht ishte diçka e re për mua të shihja se si një fotografe shqiptare kishte këtë nostalgji për ta kapur femrën në një situatë ku nuk zbulonte shumë prej intimitetit të saj, pra zbulonte edhe fshihte. Yes. Është e vërtet, faktikisht duke studiuar art, kam pikturuar dhe vizatuar shumë. Fantastike vizatimet tuaja, Yes, I drew. të fillimeve fare, nudot. Oh, yes. Thank you. Besoj që ka një lidhje. Yes, it does. I mean, I love the female form. Faleminderit, patjetër që kanë. Më pëlqejnë format femërore dhe eksplorimi i gjërave personale. Kam pikturuar nënën time duke bërë banjë, sepse ishte vështirë të gjeje modele që pozonin nudo. Kështu u kërkoja atyre të shtëpisë, kushërirave të mia. E ke problem të vizatoj kur lahesh? Sepse isha interesuar të studioja format femërore. Të shija modelin real në jetë. It's not that I wanted to just learn about the female form or just learn drawing. Modeli. Yeah, like a life. And so it Po, started there. kështu ka nisur. Duke në kanavacat e mia që ky ishte një proces ku gjithçka ishte improvizuar, sepse duhej të ndiqja rutinën e SMM-je. Pra kjo dashuri për format femërore e ka origjinën në atë kohë të adoleshencës kur studioja art. Started then as a teenager studying art. Mbaj me vete një blog skicash e vizatimesh dhe sa për fotografinë në hapat e para, për të gjithë ata të rinj që na ndjekin, ti nuk mund ta parashikoje se çfarë kishe fotografuar. Vendosje filmin, shkrepje dhe vetëm pas një jave shikoje ç'kishe bërë. Maybe a week later that you develop and see Unë e vizatoj ato që mund të kisha fotografuar. E shija filmin dhe e dija se çfarë tjetër duhet të kapja për të plotësuar konceptin. Është shumë interesante sepse mendja i percepton gjërat ndryshe nga që janë në realitet. Mund të jetë subjekt për një ekspozitë në të ardhmen, imagjinata dhe realiteti. Future exhibition about your imagination and reality. For the Turkish Fotografitë e banjave turke ose hamamet. The hammams. Realizuar ku? In 94, Në vitet 1994-95. Në Dibër. In Dibër. Në Dibër. Yeah. Në fillim i vizatova. Ishte e qartë se gratë do të ishin figura të vogla brenda skenës, pa e demonstruar lakuritsinë e tyre. Kur bëra vizatimet e kuptova pse doja t'i bëja ato foto. Showing their nudity. It was more that they were like within the scene. So I did the drawings and they could understand. Disa nuk donin të fotografoheshin dhe kjo ma bëri të vështirë, por e çova atë punë deri në fund. Ishte joshje më vete t'i gjeje këto figura femërore për brenda kësaj arkitekture tërheqëse, të lashtë që në të njëjtën kohë po shkërmoqej, e që sërish më kujtonin Matisin, kur ai realizoi figurat e tij nudo me yje. Within this beautiful architecture, and it also looked ancient, crumbling, and it reminded me again of Matisse when he did figures in stars. Exact. I know. Po edhe odaliskat? Yes, odalisk. Yes, it looked like Angra. Po, duken si angrë. Duken si në të gjithë pikturat e shekullit të 19 që unë po i shija atëherë të gjalla në jetë. Shumë prej grave ishin cigane, rome, që nuk ishin mundësi të laheshin diku tjetër. Romani people who didn't have anywhere else to wash, really. There was all generations of women, and sometimes a very Kishte nga të gjithë brezat, gra shumë të moshuara, rreth 90 vjeç që i lanin nuset. Të shije se si lanin njëra tjetrën, se si lanin fëmijët e tyre, ishte diçka shumë prekse. Ishte si një botë ëndrash në paqe. That was one of the moving things, because it just felt like it was like a sort of dream world of peace. Këtë kisha gjetur, një botë paqësore të bukurisë, e pabesueshme. Tani nuk funksionojnë më. Edhe në këtë rast kam kapur momentin kur hamamet punonin si dikur. So I caught a moment as well when the baths were functioning in their old way. Personaliteti i eksploruar
Është realizuar më përpara apo pas hamameve? Është realizuar më përpara kur isha studente. Damien Hirst I zgjodhi të ekspozonte tek friz. Shumë interesante. Do më thonë këto janë ekspozuar në Yes, and I started doing them, yes, in 1987. Nisa t'i bëj në vitin 1987, ka pozuar kushërira ime. Ato kisha rrotull dhe unë modele kërkoja. E kam fotografuar në vask, mbushëm vaskën, vendosën filxhanet sipër dhe u zbavitëm. Unë I dashuroj surrealistët, Salvador Dalin, Man Rayin, fotografët surrealistë. Salvador Dali and surrealist and Man Ray, surrealist photographers. And here this seemed like Te këto foto ndihet Man Ray që lëviz, që jeton. Një Man Ray I modern I viteve 80. Kam përdorur rropat e mia, fundin tim, për të njohur identitetin tim. Prandaj I kam quajtur personaliteti eksploruar. Unë vazhdoj ta eksploroj individualitetin tim. Ky është fillimi I kësaj serie. And this is the start of this series. Që prej fillimit, që prej punëve të para, siç është lodrat, toys. Yes. Ju tregoni këtë interes për trupin e femrës, e nënës, gruas shtatzën. Yes. These are photograms, so they're made by lying on the paper. Po, këto janë fotograme. Figurat janë shtrirë mbi letër, ti vetëm I ndriçon. Aty ku drita ka rënë është e zezë dhe aty ku figurat janë të shtrira është e bardhë, në përmasat natyrale. Kështu përftohen përmasat e sakta të figurave shtrirë mbi letër. And then you go and take the paper and you just wash it and it exposes this. Pastaj letrën vetëm e lan, sa për të vënë në dukje hijet në anën e pasme. Më pëlqen të vendosja aty gra, fëmijë. Kam fotografuar timbir duke u rritur dhe veten time bashkë me të. Ai po bëhet burr dhe unë po plakem. My figure and my son together and he's growing into a man and I'm getting like an old lady, so I'm going to study it. Do të vazhdoj ta bëj çdo 5 vjet sa të kemi jetë me vullnetin e Zotit. E kam fotografuar 5 vjeç, 10, 15 dhe tani kur bëhet 20, trupi im po ashtu ka ndryshuar. Kështu e ka jeta, apo jo? Life, isn't it? And he'll be a great big, you know. Kjo është jeta. Ka ndikuar kjo në fotografitë tuaja të shikoni se si sillet një shoqëri me grua në Britani dhe se si sillet një shoqëri shqiptare? I don't know. I mean, how does the photograph help you understand? Nuk di ta them. Ndoshta këto foto ndihmojnë për të kuptuar diçka. Unë nuk fotografoj shumë në Angli. I mean, it's when I come to Kosovo or Albania. It doesn't inspire me that much. Nuk më frymëzon. Ç'është e vërteta më pëlqejnë shumë fermat dhe kam fotografuar mjaft në Skoci, Bakti, traktor. Fotot janë të mira, por nuk më thon asgjë. They've got tractors. But when I see the images, they do nothing for me. Kur shkoj në Kosovë, në Malësi është tjetër gjë. Aty frymëzohem. The mountains in Kosovo, it's inspiring for me anyway. Po ku janë realizuar fotot Gruaja dhe uji? Oh, that's in the south of France. That's again following on. Kjo është realizuar në jug të Francës. Është vazhdimi I serisë personaliteti eksploruar. U kam kërkuar modeleve të notojnë sa më thellë të mundën. Very deep underwater. That's on the front cover there as well. Here it's an outdoor pool, but if you go at 6 o'clock when the sun's gone down, Këtu jemi në një pishin të hapur. Aty nga ora 5 pas dite kur dielli perëndon, ka aq dritë sa modeli nuk duket sikur është në ujë dhe përftohet ky deformim. I love, surrealist photographers. So this is how this is. Edhe këtu jam e implikuar nga surrealizmi, nga fotografët surrealistë, sërish gruaja dhe uji. Gjithnjë ka lidhje me ujin. Looking at that female form, either she's in the bath or, it's always with water. So, I mean, I don't know. I actually nearly drowned when I was a child at 4 years old. Nuk e di. Gati jam mbytur një herë kur isha 4 vjeç. Gjatë një leksioni, një studente më thotë se I pëlqenin shumë këto punë dhe I kujtoi se kur ishte fëmijë, ishte rrezikuar të mbytej 2 herë. I'm not my own psychiatrist, but just one that was talking about my Psikiatri në atë takim do thoshte, jo psikiatri im, se në një rast të tillë unë e rikrijoj dhe e kam nën kontroll momentin që kam përjetuar dikur. Kjo mund të jetë një përgjigje. Thellë në pavedije nuk di ç'mund të jetë.
Gjithsesi unë I kam realizuar sepse më dukeshin të mrekullueshme. Janë 3 figura. Kjo më pëlqen shumë. Yes, and there's no Photoshop, nothing. The negative is exactly like that. There's no Photoshop. Po, nuk kam ndërhyrë. Negativi është pikërisht ashtu. Ka ndodhur vetëm deformime që shkakton uji. Modelet janë zhytur thellë, ka të paktën 1 metër distancë uji mes meje dhe figurave. If the light was to catch the surface, then you'd get this sort of broken shot. Dhe kur drita e diellit bie mbi ujë, përftohet një pamje me thyerje, një foto surreale që të krijon dyshime se ku ndodhesh. You're not quite sure where it is. Dhe shumë piktorike, Yes, and the bottom of the pool. Po, edhe nga që fundi I pishinës nuk është keramik si pishinat e zakonshme. When you see people in swimming pools, they have tiles, these, ceramics. And this was a homemade one, and the guy had just done a... Kjo është pishin shtëpie bërë me cimento. Ka një plasaritje në fund. In the bottom of his concrete swimming pool. Ju e përdorni tani digjitalin, apo jo? Kamerën digjitale? E kam edhe aparatin me film, por shpesh jam në ngut dhe detyrohem të përdor digjitalin. E di që është e trishtueshme, por... Ka ndryshuar diçka kjo në punën tuaj? I used to be very careful, and now I can take lots of poses and decide later. Dikur bëja tepër kujdes kur shkrepja. Tani me digitalin bëj me mira foto dhe zgjedhja me styre është ankth më vete. Editing is a nightmare. So that's changed, and Ky është ndryshimi. Dikur punoja në dhomën e errët kur zhvilloja filmin. Tani s'ka më kohë, duhet të nxitoj. So it's so much quicker doing digital. So Lala, duke I pasur tani këtu përpara, më duke sikur kam krijuar një cop teksti me 3 foto, ku gruaja është në raport me natyrën. Yes. Këtu. That's in Africa. Po, në Afrikë, cikli I fotografive kufi që lëvizin. Yep. Gruaja përballë kulturës. Yes, that's right. Me ciklin e fotografive me emigrantët të fotografuar në kisha katedrale Galeri Arti. Yes, in Rome. Dhe gruaja dhe uji. Yeah. E lirë. That's a good... and the water is a way of freeing the figure, so maybe that was this Pikërisht, dhe uji është një mënyrë për të shliruar figurat. Është kjo liri që kam dëshiruar. Kjo shtrirje hartës është interesante. This is in Albanian costume. This is a Moldavian immigrant that works në Rom. Yes, in Rome. Kjo është me kostum shqiptar. Kjo është emigrante moldave që punon sipas rastit, bën çfarë do lloj pune. Unë e mora për të pozuar në një galeri arti. Po, janë 3 vende të ndryshme. It's true, there are 3 different locations. Gjetja e vendit ose kërkimi I vendit për të fotografuar është një piknisje për ju? Well, if there's something exciting going on, then I take the camera. Nëse diku ndodh diçka provokuese, marr aparatin dhe nisem. Por më pëlqen të rikthehem në një vend, të fotografoj njerëzit në natyrë. Actually, I do take photographs of women in England in nature, and I'm liking the different races. Më pëlqen larmia e racave në Angli, prandaj kam fotografuar gra me ngjyrë, raca të përziera në natyrë me pemë, hije. Pra e gjej vendin dhe pastaj I rikthehem. I will find a place and then that's expressive and then revisit it. So Nuk mjaftohen vetëm me shkrepjen. Unë punoj ngadalë, e marr pak mengesë si piktorët që kalojnë kohë në vendin ku punojnë. Almost like a painter would just take an easel and live a bit longer with the place. Shkoni ngadalë për të jetuar gjatë, që vepra juaj të jetojë gjatë. Kismet, inshallah. Fakti që këto janë fotografi të realizuara 20-30 vjet më përpara. Yes. Yeah, no, it's true. This is the good thing about getting old, actually. E vërtet, kjo është një nga gjërat e mira kur plakësh. Kështu që ju fëmijë mos u bëni merak. Sa më shumë plakësh, aq më shumë vepra mblidhen pas. Që tani e ndjej veten si marubi me arkivën time. Kur hedh syt pas tek filmat e mi të vjetër, bëj bashk gjithë jetën time të dikurshme, mendimet e mia të hershme që I kisha harruar ndërkaq. Kjo ka shumë rëndësi. Sikur lexon një ditar, edhe njerëzit e përfshirë aty do thonë, po ky kush është? Even people within it, I think, who is that? Gjithmonë bardhëzi. Yes, always black and white. Yeah, that's a good... Gjithmonë, kur fotografoj në film, por jo me digitalin, kur u kthehem fotove bardhëzisë, siç kam një ndjenjë të thellë, kam ndjesinë e historisë, e diçka e pa kohë. Feeling this kind of sense of history and it looks timeless. Çfarë ju kujton kjo foto? Oh yeah, that's
është Damien Hirst, i shtrirë me kokën e kthyer matan. Janë Sarah Luca, Angela Bullock, Mike Landy, Matt Colishaw dhe Gary Hume. Nëse kërkoni më shumë për ata studentë arti, do shihni se të gjithë kanë ekspozuar në galeri të mëdha. Këtu jemi duke përgatitur ekspozitën Freeze. Është një ditë para hapjes kur të gjithë bashk lyem muret. Më pas unë lash punën time dhe ika. And then I left the work. Fotografia realizuar nga ju, në 88. Yes, I took it, yeah. Now, I was the only one that took a Po, few isha e images, vetmja you që know, 'cause bëra I didn't disa know that, foto, but e po if ta I'd dija known, se çfarë do I të would ndodhte have më pas, taken do way kisha more. bërë shumë më tepër. But Por I atëherë just mendoja thought se ishte these- thjesht një a grup i little vogël group of studentësh që students bënin një doing a little ekspozitë. show, you know. Ja lash punën time So I Damien left my work Hirstit dhe u with largova Damien në and went Kosovë. to Kosovo in 88. Well, I wanted to learn Çfarë ishte për Albanian. ju Freeze, ky moment I just thought it was i fillimit të karrierës suaj? well, it was a show, and that it was my first show and out of art college, and Ishte një ekspozitë, ekspozita ime e parë jashtë Universitetit të Artit. Nuk kam menduar shumë për këtë. Të tjerë qëndruan dhe stili i tyre evoluoi. Punët e tyre më pëlqenin, por më dukej se nuk kishin forcë emocionale, nuk I kapnin emocionalisht disa probleme. It didn't answer things emotionally, some emotional questions, and that's why I wanted to go to live in Kosovo and learn Albanian. Prandaj doja të jetoja në Kosovë dhe të mësoja shqip, të isha në gjendje të flisja me familjen time. Ky ishte misioni im, të jetoja në Kosovë dhe të rifitoja një pjesë të identitetit tim. Dhe ju nuk jeni në tregun e madh të artit ku është Damien Hirst. Jo për të bërë krahasime, po për të krahasuar më saktë zgjedhjet, jo cilësinë e punëve. Damien is on his own, you know. Damien është në rrugën e vet, një milioner, gjë e rrallë të jesh artist milioner. Secili nga grupi shkoi në origjinë. A ka ndonjë problem që vepra e tij është kaq shumë e lidhur me paranë? For me it has now. It's just hideous. But Për mua, ajo që bën tani është e shëmtuar. Dikur ka bërë disa gjëra të mira, për shembull puna me peshkaqenin ose me kokën e lopës së ngordhur. Ka bërë punë të bukura, por sot përfundimisht nuk më pëlqen ajo që bën. He did some beautiful works, but then he definitely, I didn't like any of his new work, and his stuff in the Venice were just awful. Ajo që ekspozoi në Venecë ishte e tmerrshme. Jam e lumtur që shkova në Kosovë dhe u përpoqja të gjej pak kuptim për jetën dhe artin, dhe t'i prisha parat. Për shembull, sa manipulim mund të ketë një vepër që luan me titullin dhe që luan me spektaklin e të bërit të vepër si që është For Love God. Kafka realizuar me diamante, për ata që nuk e din akoma për çfarë bëhet fjalë. Një nga veprat më të shtrenjta të prodhuara ndonjëherë në historinë e artit. 50 million, I know. I think that, and he's bought it with another gallery. He bought it himself. 50 milion pound që e bleu nga një galeri, e bleu vetë veprën e tij. Kështu ai vendos çmimin e artit. Unë nuk bëj teori arti, siç e thash edhe pak më parë, por mendoj se është kjo shoqëri kapitaliste që I jep paras atë vlerë. But I suppose it's this capitalism, that society that values money like that, and he's playing into that. Me këtë luan Hirst, ashtu si dhe një pjesë e brezit Young British Artist që dolën në dritë gjatë dhe pas qeverisjes së Thatcherit. Ky grup Freeze u përfshi në industrinë e ndërtimit që po bënte shtëpi shumë interesante. Industrial development that they were making very, very interesting houses, and that's how Damien got money. Kjo është lidhja e parë e Damienit me paran. Parat vinin nga ky boom I viteve 80 me të cilat ai organizoi ekspozitën e parë. Gjithçka e lidhur me paran nuk është art, por varet nga këndvështrimi yt. Si e ndjeni veten në këtë moment në Angli? I'm very, I mean, I'm not a politician. I'm an artist, but obviously I'm heartbroken. Nuk bëj politik, unë jam artiste dhe ndihem zemërthyer që Britania po braktis Bashkimin Evropian. They're gonna, you know, say we made a mistake, and so I'm still. Akoma nuk e pranoj dhe nuk e besoj që do të ndodhë vërtet. Shpresoj të ketë një referendum tjetër që do t'i ndryshojë gjërat. Jam shumë e shqetësuar për këtë. I know that this time it would swing the other way, so I'm very upset about it. Mendoni që kjo ka ndikuar apo do të ndikojë për artin, për artistët? It'll just be hell
it'll help because artists will be miserable and they'll make Do të ishte ferri art vet. Gjendja e artistëve do të bëjë më e mirueshme dhe sistemi i artit më izoluar. So isolated, you know, for anybody. So we definitely need to get rid of borders. Por askënd nuk është mirë. Përfundimisht duhet të heqim qafe kufijt, kudo qofshin në botë. Unë jam kundër kufinjve. Ky ishte mesazhi i artistëve në dokumenta. And Documenta actually became clear that you don't lose your identity when you lose the border. Ti nuk e humb identitetin kur humbet kufit. Kufijt janë pjesë e imagjinatës, janë fiksional. Gjithsesi, unë nuk jam politikane. Anyway, I'm not a politician, but Jo, ju e keni treguar edhe me praktikën e punëve tuaj se çfarë do të thotë kufi dhe kufi që lëvizin. Yes. Kam dëshirë të citoj një artist, William Kentridge nga Afrika e Jugut, i cili thotë që vepra e artit shërben për të rikrijuar forcën e një pasioni që ke ndjerë dikur. Pasion që mund të jetë zemërim ose dhimbje. Yes. Ju personalisht, çfarë emri do t'i vinit atij pasioni që keni ndjekur gjatë gjithë jetës? Për të fotografuar. There is a sadness or a longing and a nostalgia. Është trishtim, mall, nostalgji. Padyshim, projekti Kufit që lëvizin është për nostalgjinë, sepse unë nuk po i gjeja më në realitet imazhin që doja. E modeshti krijoja vetë, të krijoja këtë pranvënje të njerëzve me kostume që të bën të ndjesh mallin, mungesën për të kaluarën, për të bukurën, ose si një koment për të ruajtur ato gjëra të mira që kemi. For maybe past or a beauty, or maybe a comment to keep the good things that we have. You know. A mund të përmbushet kjo nostalgji gjatë jetës? I think it does. Apo ajo rri aty, gjithmonë jeton me ty, me njeriu? It's part of our makeup, our psychological makeup, but certainly when është në natyrën e njeriut, është pjesë e kozmetikës sonë psikologjike, dhe sigurisht kur shfaq veprën e artit, shikon që është përmbushje e ëndrës së artistit. Është realizimi i një ëndre. It means so much to somebody else or a lyric of a song. Poeti shkruan një poezi ose lirikën e një këngë që i flet shumë dikujt tjetër, i cili identifikohet me ato vargje. Për këtë arsye, ekspozita tek Marubi është vërtet emocionuese për mua. Marubi in Shkodra is really exciting. It's really something. Duhet i bëj pak reklam. Ju ftoj të vini. But I really would go. Everybody's got to go. Dhe diçka e fundit. Për të marrë këshill nga një fotografe e shkëlqyer, siç jeni ju. Dje bëja me autobus linjën e zakonshme nga qendra e Tiranës për në punë dhe kisha një dëshirë të madhe për të kapur një situatë në autobus. Për ta përshkruar me fjalë, po qoftë edhe për ta fotografuar. Mua nuk më jepet fare për të fotografuar. Unë nuk mundem, nuk jam e aftë. Çfarë do t'i sugjeronit një njeriu që pikërisht pra do të kapi një moment që ai mendon që është shumë i fortë tek ai? Well, they should. Këshilla juaj. My advice is to write it down. You find your expression. Këshilla ime është, së pari shkruaje idenë, gjeje mënyrën tënde për t'u shprehur sa më mirë. Mund ta rindërtosh atë moment një lloj sikur po e vën në sken, me aktor ose mund ta vizatosh, ose thjesht të përpiqesh ta fotografosh me telefonin tënd. Momente të tilla i gjen në film. Ka regjisor që shkruajnë skenare bazuar në ato që tregojnë njerëzit në autobus. That'll be in the film. I know film directors that write scripts listening to people on buses. There's a lot. Sepse në autobus gjen pafund lëndjete, lëndë njerëzore. Dhe si ishte ai momenti yt? Kisha një grua përballë e cila shtrëngonte çantën në dorë, ashtu sikurse edhe unë shtrëngoja çantën time. So she was like this. Po. I love that. Ka një tension. Yes, she was really holding it. Wow. Ka edhe një prehje. I would also ask her as well. I said, "Do you mind?" Mund t'i kërkojë leje për ta fotografuar. Ka të ngjarë që ajo të refuzoj. Era that we live in. Çfarë do bënit ju? Yeah, they'll say, "What are you gonna?" Or I often photograph people when they don't know, and then I ask. I fotografoj pa dijenin e tyre dhe më pas u marr leje. Nëse refuzojnë, e flak foton. Nëse jo, e mbaj. Zakonisht unë kap ato momentin kur janë pa mendje. So maybe catch it and then ask, and if they don't like it, delete it. I've had to delete photographs. But one of my memories in
Albania on your bus system. Një nga kujtimet e mia në sistemin tuaj të qarkullimit urban ishte kur erdha në Tiranë në vitin 1992, me ata autobuset e vjetër super të mbushur, me foto të zymta të Venecias, duke shkuar nga kinostudio në qendër, me fatorinën që ikte vinte dhe pyeste për biletat. Dhe ti i jepje 50 lekë. A tea motor, and you sister, where's your ticket sister? And you'd give him the 50 leks. And I found that beautiful. Nuk e harroj. Nuk mund ta fotografoj atëherë, por mund të ta tregoj sot. I love that. I'll never forget that experience. I could never capture it, but I can tell it to you. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Jeni mirë pritur gjithmonë. Faleminderit. Ishim me Lala Meredith-Vulën me rastin e hapjes së ekspozitës së saj në Muzeun e Fotografisë Marubi në Shkodër. Ju urojmë gjithëve natë të mirë.